Horoskopi ditor, data 25 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Për të mos humbur zhvillimet astrologjike dhe kuriozitetet, ju ftojmë të abonoheni në PubliAlb duke bërë subscribe. Dashi, përgjithsi gjatë kësaj dite do t'jeni të stimuluar për të ecur shumë përpara, keni disa objektiva të cilat të doni të realizoni, por ju sugjerojmë që t'jeni të kujdesshëm në anën familjare. Demi, është shumë e rëndësishme të pranoni ndonjëherë gabimet tuaja. Thonë kjo është pak po e sigurt që do të keni objektiva të realizuara dhe ju si shenjë një shumë krye lart dhe bëni kujdes me marrëdhëniet ndërpersonale. Binjakët, për ju të dashur binjak, thuhet se nuk duhet të jeni shumë kok ulur në lidhje me veprimtarinë që mund keni bërë në të shkuarën, por çdo njeri duhet shikojë të ecë përpara. Rrini me kokën lart. Gaforia emocionale do të jetë duke ndjekur zemrën përgjatë gjithë kësaj dite. Është shumë e rëndësishme që t'jeni të kujdesshëm me emocionet tuaja dhe t'i përballoni ato më së miri. Jeni në pritje të një fëmije. Luani, për Luanin kryelart thuhet se do të ketë angazhime profesionale tepër të larta që do të bëhet sikur ndihet shumë krenar, por nga krahu tjetër duhet të jetë me këmbë në tokë për të pranuar ndonjëherë fajet që mund t'i ketë sidomos në sferën profesionale. Virgjëresha, për Virgjëreshën parashikohet se do të ketë një ditë intensive dhe do të jeni të kujdesshëm në lidhje me marrëdhëniet tuaja me kolegët e punës për të mos i ofenduar ata apo për mos patur dhe konfrontime fizike gjatë kësaj dite. Peshorja, parashikohet në PubliAlb se do të keni një risi shumë të madhe në jetën tuaj shoqërore, do të jeni të kujdesshëm në fjalët që thoni pasi një gjë e vogël mund të nisi diçka shumë të madhe që nuk do doni ta përjetoni. Akrepi, për ju të dashur akrep thuhet se kujdesi më i lartë është ajo momenti kur do t'jeni duke menduar dhe duke medituar, kështu që vazhdoni me këtë kujdes. Shigjetari, është shumë e rëndësishme të besoni në vete sepse për shkak të besimit tuaj mund të kaloni dhe shumë hapa të vështira dhe hapa të cilat në qasje duken të mëdha, por kujdes me botën familjare. Bricjapi, për Bricjapin parashikohet një ditë intensive dhe thënë kjo është pak po e sigurt që Bricjapi do të ketë sukses në karrierë, por ka lënë veten dhe kujdesin për veten e saj pas dore. Ju sugjerojmë ju të shihni se Bricjapi t'jeni të kujdesshëm me veten. Ujori, është shumë e rëndësishme të dashur ujor të përballeni me një problem të vjetër i cili ju ka shkaktuar situata të pakëndshme dhe i keni ende në memorie. Qëndroni të qartë me veten. E 12-a zodiakale Peshit. Keni kaluar një ditë shumë të këndshme sot dhe do të jetë në memorien tuaj për shumë gjatë. Është shumë e rëndësishme të kaloni ditë të tilla për mos qenë në depresionin e ditëve të sotme.